Mësues, nxënës, prindër dhe të ftuar të tjerë u mblodhën në 28 shtator 2018 për të festuar 10 vjetorin e shkollës ndërkombëtare të teologjisë dhe udhëheqjes në Tiranë. Krahas 10 vjetorit, ata festuan edhe diplomimin e radhës. Ne sot jemi mirënjohës dhe besojmë pasi Perëndia ka dërguar punëtor në të kohët e tij. Ne jemi mirënjohës se me këto 10 vite, hiri i Perëndisë na ka mësuar të trajnojmë, të pajisim punëtor shumë të vlefshëm për të kohët e tij. Momenti i diplomimit të studentëve në këtë 10 vjetor do të mbetet gjatë në kujtesën e tyre. Nuk është vetëm një diplomë e stampuar, por më shumë se kaq. Janë orë pafund studimesh, leksionesh për gjithë jetën, sakrifica dhe shumë kënaqësi. Për këtë dëshmuan edhe vetë studentët në ditën e diplomimit të tyre. Dhe jam shumë falenderues për mësuesit që të doja ta. E kuptova këtë gjë sepse direkt sa mbaronim kursin, unë isha me plot zell për t'i vënë gjërat në praktikë. Edhe shkoja në kishë dhe bëja çdo gjë që ishte mundur që ta bëja ashtu siç e kishte mësuar. ISTL-ja i mëson studentët të zhyten në thellësinë e Biblës për të zbuluar parime dhe vlera të perëndishme. Ata nuk e bëjnë këtë vetëm, por ju afrohet ndihma e mësuesve shqiptar, mësues me një përvojë të jashtëzakonshme. Një shkollë e tillë teologjike është e rëndësishme jo vetëm për shkak të informacionit që jepet, por për shkak të trajnimit në formën e mentorimit, trajnimit në formën e networkut, bashkëveprimit dhe bashkëpunimit me kisha të tjera, me shkolla të tjera. Në këtë shkolla të tilla teologjike e rëndësishme kuptohet që është trajnimi teologjik, por bashkë me trajnimin teologjik e rëndësishme është edhe trajnimi intelektual. Dhe një shkollë mirëfill teologjike, një kurrikule universitare, e pajis një student që aspiron që të futet në shërbes, jo vetëm aspektin teologjik, që është aspekti më i rëndësishëm, por edhe në aspektin intelektual. Zhvillimi intelektual i kësaj gjenerate të re për të futur në shërbes, që aspiron në shërbes, është një aspekt shumë i rëndësishëm në shërbes. Sigurisht aspekti teologjik, aspekti frymëror, aspekti i besimit zë vendin e parë, por bashkangjitet edhe aspektit intelektual. Prandaj kjo shkollë ka rëndësinë e vet, ka rëndësinë e veçantë për këta studentë, për këtë nivel studentësh. Këto 10 vite do t'i cilësoja si vite të mrekullueshme. Natyrisht kam pasur kanë pasur goxha sakrificë. Kujtoj klasën e parë që kam dhënë, kam qenë me fëmijë të vogël, edhe kujtoj orët e shumta që kam kaluar për të përgatitur, për të mbledhur materialet, për të qenë sa më koncis, për të t'i çuar më të mirën e asaj që dija dhe të materialeve që ekzistonin të përkthyera në gjuhën shqipe tek studentët. Dhe kur kujtoj pyetjet që ata vinin mbrapsht, ishin goxha sfiduese, ishin goxha rritëse. Dhe dëshiroja të jepja më të mirën, edhe gjithashtu dëshiroja që ata të merrin më të mirën dhe të rriteshin në vetvete. Shkolla ndërkombëtare e teologjisë dhe udhëheqësisë ofron program të akredituar universitar të përqendruar në bibliogji, teologji, udhëheqësi, këshillim të krishterë, adhurim e shumë më tepër. Patjetër ISTL nuk është vetëm një shkollë që jep leksione, neve duam të ofrojmë shumë më tepër se sa leksione. Ne duam të ndjekim studentët gjatë gjithë rrugtimit tyre, madje përtej diplomimit. Duam të japim atyre aftësi për jetën. Gjatë ISTL-s ato edukohen se si jo vetëm të marrin njohuri, por edhe të vendosin këtë njohuri në praktikë. Gjatë kohës që ata studiojnë, ne gjithashtu mundohemi të ndërlidhim ata me mentorë të ndryshëm, të cilët mundohen të pajisin ata dhe të ndjekin ata hap pas hapi, ndërsa ato sjellin ëndrat e tyre duke i kaluar në vizion dhe nga vizioni duke i hedhur në veprim. ISTL mundohet që t'i njohë studentët, të njohë planet dhe vizionet e tyre dhe t'i ndërlidh pastaj këta student me partnerë të ndryshëm, me burime të ndryshme, në mënyrë që këto plane, ky vizion të kthehet në një realitet. Me vizionin për të mësuar udhëheqësit e ardhshëm të shërbesave biblike, ISTL-ja sill mësues të kualifikuar edhe nga vende të tjera.
The school has been going for 10 years now. Po, shkolla ka 10 vite që operon dhe ka ndryshuar shumë përgjatë këtyre 10 viteve. Studentët janë shtuar, kemi përfshirë më shumë teknologjinë e zhvilluar. Kam parë shumë studentë që janë diplomuar. Unë kam parë një dritë dhe një thirrje tek ata që mund të mos e kenë pasur më parë. Por me edukimin, tani ata mund të përparojnë dhe po bëjnë një punë fantastike. Ka shumë kisha në të gjithë Shqipërinë fal kësaj shkolle dhe fal studentëve që kanë qenë pjesë e saj. ISTL-ja u themeluar për herë të parë në Zvicër në vitin 2005, ndërsa në Shqipëri i hapi dyert për herë të parë në vitin 2008. Në ceremoninë e 10 vjetorit të ISTL-s ishte i pranishëm edhe drejtori i shkollës si moto në Zvicër. Ai tregon se pse është e rëndësishme të ngrem lider të krishterë në të gjithë botën. Well, it's great to be here tonight and to celebrate the 10-year anniversary of ISTL. Është bukur të jem këtu sonte dhe të festoj 10 vjetorin e ISTL-s. Më kujtohet që 10 vite më parë ju afrova Hervit dhe ne ndam të njëjtin vizion për të ngritur drejtues të rinj. Edhe besoj se ky është çelësi për zhvillimin e një vendi, që të kenë drejtues të krishterë të fortë. Ja pse ne investojmë për këtë trajnim që të rrisim të rinjt me një vizion dhe një zemër të zellshme, por edhe me një themel të fortë. Teksa shoh shkollën sot, mahnitem se sa të rinj janë rritur në këto 10 vite. Studentët kanë sjellë ndryshim në këtë vend. Ndaj përgëzime nga ana ime për ISTL në Shqipëri dhe jemi krenar për të gjithë ju. From my side, congratulations to ISTL Albania and we're proud of all of you. ISTL-ja siguron njohuri dhe zbatime praktike për çdo student dhe ofron program për kishmbjelljen apo nisjen e shërbesave të reja në kishën lokale. Studentët na rrëfejnë personalisht për këtë. Për mua është e rëndësishme sepse shërbesa që kam nisur ka vetëm 6 vjet dhe duke kuptuar që nevoja shumë e madhe për të mësuar dhe për të njohur më tepër kush është Zoti, kush është Krishti dhe si ta bëja të njohur tek të tjerët. Kështu që për mua është shumë e nevojshme të njoh se sa i madh është ai, se sa i mirë është ai dhe sa më shumë mund ta njoh, aq më të lehtë kanë të tjerët për ta kuptuar se kush është Zoti. Ky është qëllimi pse më ka shtyrë për të ardhur në shkollën biblike, në cilën jam në vitin e 3 këtë vit dhe shpresoj që Perëndia të më rrit dhe të bëj të njohur gjithë planin e tij. Leonard Piso. Falenderoj që të gjithë. Unë do t'i uroj studentëve burime dhe do t'i them atyre që nuk i kanë vazhduar akoma ose janë në shkollë, jeni në vendin e dur. Shkolla Ndërkombëtare e Teologjisë dhe Udhëheqësisë në Shqipëri është për ata që mendojnë në mënyrë jo të zakonshme dhe që janë në kërkim të sfidave të reja. Fillimisht ISTL ofron një program bachelor 3 vjeçar. Nëse studentët ndjekin këtë program, ne kemi marrëveshje partneriteti me agjenci akreditimi dhe nëse këtij programi shtohet një vit tjetër studim shkrim akademik, studentët marrin një diplomë të akredituar Bachelor Honors, e cila njihet gjithashtu sipas sistemit Bolonjës me master profesional të nivelit të parë. Përveç kësaj, ISTL gjatë kësaj kohe është në marrëdhënie me disa institucione të tjera akademike, në mënyrë që studentët tanë, pasi të kenë përfunduar me sukses programin bachelor, ata mund vazhdojnë studimet e tyre të akredituara në master të nivelit të parë dhe të dytë. ISTL për mua ka qenë investimi më i rëndësishëm dhe rrugtimi më i bukur në jetë. ISTL-ja është edukim, familje, bekim, hir, marrëdhënie dhe dituri.